Dhe ne do të flasim pikërisht për këto dokumente sekrete, për cilat vetëm një pjesë dihet se çfarë materiale është përmbajnë, përfshin shumë materiale dhe sekrete të sigurisë mbi gjitha, që përfshin Ukrainën, Rusin, Azin dhe lindje në mesme, si kurse edhe sekrete sa i përket spionajit amerikan, si kurse është cilësuar mënyra, metodologia e përgjimit të shteteve të bashkuarat Amerikës për gjitha këto, dhe cilat janë zbulimet kryesore në këto dokumentat, pak të në ato të publikuara deri tani, besim producenten e zhvillimeve ndërkombëtare në dy CNN, Rosalba Bejdo. Rosalba, besoj vetëm një pjesë është publikuar deri tani dhe të tjera pritet publikohen në orët apo ditët në vijim, apo jo? Por nëse i referohemi atyre që janë zbuluar deri tani, cilat janë më të rëndësishmet? Denisa, është publikuar vetëm një pjesë e këtyre dokumentave dhe duhet thënë që nuk dihet për masa e vërtetë e përgjimeve apo e dokumentave të cilat janë publikuar, pasi ka dhe konfuzion mbi mënyrën se si janë hedhur në rrjet, mbi mënyrën se si janë pasqyruar më pas nga mediat, pasi fillimisht janë hedhur në një platformë të mesazheve sociale që përdorej nga personat që luajnë video lojra, kështu që nuk kanë qenë platforma mirëfilli pra për gjurmimin e këtyre informacioneve, më pas kanë përfunduar në Twitter, në rrjetet të tjera sociale, por kanë marrë seriozitetin e dur pasi janë publikuar disa prej tyre nga media të caktuara si Washington Post, New York Times. Megjithatë, duhet thënë që është misterioz edhe fakti që dokumentat u publikuan fillimisht dhe tani po fshihen, shumë prej tyre nuk gjinden më online, ka kuriozitet edhe mister mbi faktin, jo vetëm se kush i hodhi, por se kush po i fshin tani më, mendohet, megjithëse pas fshirjes mendohet se qëndron Pentagoni, pas sigurisht dokumentat në fjalë janë shumë kompromentuese dhe vënë në pozitë shumë të vështirë Shtetet e Bashkuara dhe raportet me aleatët, nuk zbulojnë vetëm informacione sensitive për luftën në Ukrainë, por tregojnë edhe se sa thellë ka depërtuar aparati i përgjimit amerikan tek shtete aleate të tila si që janë Korea Jugut, Izraeli, për cilat kanë nxjerr informacione shumë sensitive. Megjithatë, duhet thënë se sa i përket nëse do të flasim për informacionet dhe për dokumentat më të rëndësishme që janë zbuluar dhe mbi cilat është hedhur dritë deri më tani, padyshim që do të përmendja forcat speciale të perëndimit po operojnë brenda Ukrainës. Ka qenë një pretendim të cilin Moska e ka pasur qysh në fillim të herës që prej muajve të parë të luftës në Ukrainë kur pretendonte që atje po përballej jo vetëm me forcat dhe trupat e Kievit, por gjithashtu edhe me NATO-n. Sipas kësaj tabele që po shohim Denisa, si qihet kontingenti më i madh i forcave speciale që kanë hyrë më tani brenda Ukrainës, vjen nga Britania e Madhe, një shtet që ka pasur dhe një qëndrim, një ndër qëndrimet më të ashpra ndaj Rusisë dhe presidentit Vladimir Putin, ka bërthirje për sankcionet forta, ka 50 trupa, më pas vjen Letonia me 17, Franca me 15, Shtetet e Bashkuara me 14, një shifër relativisht e ulët nëse krahasohet me aleatët e tjerë dhe Holanda, vetëm një. Është një shifër relativisht e ulët e trupave speciale, megjithatë ka implikim të madh, pasi konfirmon atë që pretendonte Moska dhe do t'i japë, si thuash, material të mëtejshëm Moskës për të justifikuar një ashpërsim të ofensivës, për të justifikuar një përshkallëzim të retorikës me perëndimin duke pretenduar pra se kishte të drejtë dhe që për të folur ndoshta edhe për një përplasje të drejtpërdrejtë mes NATO-s dhe Rusisë për shkak të forcave speciale që gjenden atje, pasi duhet thënë që edhe pse të pakta në numër, forcat speciale dihet që kanë një efekt shmëri shumë të lartë, kështu që sigurisht që mund të përbëjnë dhe mund të ndryshojnë lojën në disa pozicione ku mund të jenë. Megjithatë, nuk ka informacione se çfarë po bëjnë aktualisht forcat speciale të trupave të perëndimit, pra edhe ku janë të pozicionuara. Një tjetër zbulim i rëndësishëm ishte sa i përket luftës, mënyrës se si po shkon lufta në Ukrainë. Flitet për një kundërofensiv, si që është thënë edhe është paralajmëruar, konfirmohet që kundërofensiva e Ukrainës do të zhvillohet në pak javë, por ajo që thuhet atje është që Shtetet e Bashkuara janë pesimiste nëse kundërofensiva do të ketë sukses. Pikërisht për faktin, mendojnë që Ukraina ka ezauruar, ka shteruar shumë prej resurseve të saj, veçanërisht pika më e dobët sipas dokumentave që janë zbuluar, pra se dokumentave sekrete të Pentagonit, është mbrojtja
mbrojtja aerore, siç thuhet Ukraina po shteron raketa dhe ndoshta disa prej tyre do të mbarojnë në mars, disa të tjera në maj, deri në fund maj, sipas Shteteve të Bashkuara, ndoshta nuk do të ketë më në dispozicion raketa, kështu që e ka vënë theksin tek urgjenca për të furnizuar Ukrainën. Ka gjithashtu informacione kompromentuese mbi mënyrën se si do të zhvillohej kundërofensiva, që informacione këto që mund të shfrytëzohen nga Moska, se si janë të pozicionuara trupat, ku janë pikat e forta të Ukrainës. Do duhet të ndryshojnë krejt taktikën tashmë, atë që kishin menduar. Është e vërtet. Po, edhe madje ka pasur spekulime që ndoshta mund të jenë këto informacione një mënyrë për të keq orientuar Rusin, pasi duket gati e pabesueshme që të dalin në dritë informacione të tjera kaq konfidenciale, shumë prej të cilave kishin të shënjuara me jo vetëm top sekret, po që nuk duhet të ndashin me asnjë agjenci tjetër perëndimore të inteligjencës. Një tjetër zbulim i rëndësishëm, Denisa, siç po e shohim dhe aty, është Egjipti planifikoi fshehura zipra që të furnizojë Rusin me raketa. Është një politike dyfisht. Egjipti është shprehur, ka shprehur neutralitet në luftë. Është një ndër vendet që furnizohet më së shumti Rusin, besoj. Dhe që furnizohet më së shumti me ndihmë ushtarake amerikane me 1.3 miliarda dollar, është ndihma ushtarake amerikane që shkon për Egjiptin dhe ky vend tani më po prodhon në fshehtë si raketa për t'ia dërguar pra Rusisë, siç thuhet në bisedat e interceptuara me zyrtarëve të lartë të Egjiptit dhe presidentit më saktë Abdel Fattah el-Sisi, ai pretendon se duhet i kthej Rusisë një favor të pacaktuar për nderin që i ka bërë pra duke e furnizuar Rusin me raketa dhe armatime të tjera, megjithatë e ka mohuar diçka të tillë. Një tjetër zbulim interesant dhe i fortë, Denisa, që zbulojnë pra dokumentat e publikuara nga mediat amerikane, është fakti që Serbia pranoi t'i siguronte ose i ka siguruar armatime Ukrainës. Dhe kjo po të mos vinte nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do t'ishte shumë e vështirë për t'u besuar. Në fakt, Denisa, nëse do t'ishte e vërtet, do të tregonte një lloj hipokrizie të politikës presidentit Aleksandr Vučić sa i përket luftës në Ukrainë dhe qëndrimit në Rusi. Ka refuzuar ndaj Rusisë, pra ka refuzuar deri më tani Vučić, që është një ndër aliatët më të ngushtë dhe ka lidhje shumë të forta tregtare dhe biznesi me Rusinë. E ka mohuar deri më tani që ka pasur pretendime edhe në të kaluarën, pra që mund t'i ketë dërguar armë, megjithatë e ka mohuar që të jetë i përfshirë në këtë konflikt. Ka në këto 24 orë ka reaguar Salba? Kush? Në këto 24 orë ka reaguar Vučić? Nuk ka pasur një reagim, nuk ka pasur një reagim. Megjithatë më herët, pasi kanë qenë edhe mediat ruse që kanë bërë raportime të tilla, media Telegram në fakt që ka raportuar që mund të ketë furnizuar pra Serbia Ukrainën me armatime, e ka refuzuar në mënyrë kategorike, i ka cilësuar në atë kohë si gënjeshtra pretendimet që u publikuan në atë kohë. Megjithatë konfirmimi që vjen nga dokumentat e Pentagonit që janë publikuar më pas nga mediat amerikane e bën edhe më të besueshëm faktin, duket sikur po luan me dy porta presidenti Aleksandr Vučić, në të njëjtën kohë duke refuzuar të sankcionojë Rusin dhe nga ana tjetër duke furnizuar Ukrainën me armatime. Madje sipas dokumentave sekrete të Pentagonit, Vučić ka dhënë garanci dhe ka shprehur vullnet politik për të furnizuar Ukrainën me armatime edhe në të ardhmen. Gjë që sigurisht është një zbulim i rëndësishëm nëse do të konfirmohet dhe do të kishte implikime edhe në raportet pastaj mes Rusisë dhe Serbisë. Një tjetër zbulim ka qenë ai, Denisa, siç e përmende edhe në një material paraprak, sa i përket sekretarit përgjithshëm të OKB-s Antonio Guterres, është një zbulim në fakt turpërues, jo vetëm për Shtetet e Bashkuara që tregon që ka mosbesim ndaj një prej numrit 1 të diplomacisë ndërkombëtare që është sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara, por edhe për vetë atë i cili duket pra se është në monitorim të thellë dhe të detajuar pikërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duket që ka një mosbesim Shtetet e Bashkuara me zotin Guterres, sipas dokumentave që qarkullojnë, pra e ka vënë nën përgjim shumë prej bisedave të tij, ka vënë nën monitorim pikërisht për shkak se dyshon që po mban një qëndrim të butë ndaj Rusisë, që e ka favorizuar, madje ka qenë i gatshëm të favorizojë dhe të plotësojë interesat, të përmbushë interesat e Rusisë. Ndoshta për të arritur atë marrveshjen për grurin që do të zhbllokonte krizën ushqimore globale. Megjithatë, theksojnë Shtetet e Bashkuara që ai ka qenë i gatshëm të plotësojë shumë prej kërkesave të Rusisë, gjë që do të vinte në rrezik përpjekjen globale pikërisht për ta bërë përgjegjëse Rusinë.
E qartë, dhe besoj një nga zbulimet, për ta përfunduar me atë me cilën ne e nisëm, një nga zbulimet më interesante, gjithnjë nëse do të provohet vërtetësia e këtyre dokumenteve që thuhet se janë top secret dala nga Pentagoni, janë metodat e spionazhit, sikur se i quajnë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, apo jo? Është vërtet, Denisa, vësërish në shënjestër ky, nëse do ta mund ta quajmë një tjetër skandal ose rrjedhja më e madhe informacioneve që prej nisjes së luftës në Ukrainë, por nuk është hera e parë që Shtetet e Bashkuara vijnë në lup për metodat e tyre të përgjimit. Kemi pasur rrjedhje të tjera të informacioneve mbaj mend të Snowden, WikiLeaks, që kanë treguar dhe kanë hedhur dritë mbi metodat amerikane pra të përgjimit, duket se tregojnë se sa thellë ka mundur pra të deportoj aparati i përgjimit të Shteteve të Bashkuara, duke vënë situatë të sikletshme, pasi nuk bëhet fjalë vetëm për informacione kompromentuese për luftën, për qëndrimet e Shteteve për luftën, por edhe për informacione të brendshme për biseda që janë kryer pra në Shtete siç thash, aleate siç është Izraeli për shembull, ka të dhëna që sipas dokumentave që qarkullojnë dhe që janë publikuar në media që mes protestuesve kundër reformës në drejtësi në Izrael kanë qenë edhe antar të Mossadit, që është agjencia e shërbimeve sekrete në Izrael, sipas Shteteve të Bashkuara nuk ka qenë dakord me reformën në drejtësi dhe ky është një informacion tepër sensitiv. Gjithashtu Korea e Jugut ka pasur informacione të ndjeshme. Pra duket që Shtetet e Bashkuara vazhdojnë me metodën e shumë kritikuar pra të përgjimeve, kjo është e ditur tani më, por që kanë deportuar shumë thellë dhe kanë vënë në lupën e tyre edhe zyrtar të lartë dhe shtete aleate. E qartë. Faleminderit Rosalba, që nësot edhe njërë të përmbledhur a gjithçka ka ndodhur përgjatë këtyre 24 orëve të fundit paktën. Jam e bindur që të tjera lajme dhe të tjera informacione do dalin nga këto dokumente, edhe pse ka nisur tashmë të rreqja e tyre të paktën nga rrjetet sociale dhe interneti. Faleminderit. Faleminderit Denisa.